Dy forcat e mëdha politike kanë kaluar disa herë vijën e kuqe dhe sot duhet të bashkohen për të votuar reformën në drejtësi, për të bërë për herë të parë drejtësi në këtë vend. Kështu u shpreh nga Lezhë kryetari i Partisë Drejtësi, Integrim dhe Unitet Shpëtimit Rizi, gjatë një takimi që zhvilloi me anëtarë dhe simpatizantë të kësaj force politike në këtë qytet. Dikush i ka thënë miqve tan, ambasador, mos kaloni vijën e kuqe. Unë sot po ju them nga ky podium, në emër të Partisë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet, politikanë shqiptarë të dy partive të mëdha, bolle keni kaluar vizën e kuqe dhe votojnë reformën drejtësi për të bërë për herë të parë drejtësi për këtë vend. Deputetja Mesila Doda ka deklaruar se PDU do të votojë reformën në drejtësi, por ka kujtuar se askush brenda reformës nuk mund të fusë nene që e dëmtojnë familjen. Kemi deklaruar që do të votojmë pa tjetër reformën drejtësi dhe do i përmbahemi këti premtimi tonë, por të mos harrojmë që askush nuk mund të fusi nene të ndryshme brenda reformës të cilat cënojnë familjen. Kërkohet që bashkë me reformën sot të thuhet që ne duhet pa tjetër që t'i japim mundësi dhe atyre që kanë orientim të ndryshëm seksual. Jo, ne jemi për familjen dhe nuk mund të pranojmë dot që nesër martesa të preket dhe familja të preket. Nga ana tjetër, drejtuesi i PDU-s për Lezhën ka deklaruar se ky qytet do të jetë surpriza e kësaj force politike në zgjedhjet e vitit të ardhshëm. Lezhën do të jetë surpriza e PDU-s në zgjedhjet të ardhshme. Prandaj sot jemi ka shumë në këtë sallë, antarë të rinë që janë bashkuar për një kaos të madhe, për çështjen kombëtare.